Duke qenë se ndoshta sot mund të kemi nga ato personat që në bashkojnë për herë të parë dhe nuk kanë qenë në bisedën e parë që ne bëm. Përshëndetje. Unë jam Marinela, jam këtu me Erisën dhe Antonelën dhe jemi të treja në një dhomë, po thoja unë parë në një zyrë, kështu që ju kërkojmë ndjesë nëse kanë ndonjë interferim, mund të na e thoni që të shohim se çfarë mund të bëjmë. Dhe sot kemi Denin. Denin, që ose do të në thuash dy fjallë për vetën. Përshëndetje. Unë jam Deni Sanxhaku, jam aktiviste, feministe, kam vite që angazhohem me çështje të drejtësisë sociale, me kryesisht me çështje të marrëdhënieve të punës, të gjinisë dhe kauzën LGBT. Kam mbaruar studimet e dyta për pikërisht për marrëdhëniet e punës dhe lëvizjet shoqërore dhe patjetër që manifestimet e fundit kundër dhunës seksuale më kanë gjetur të angazhuar bashkë me shoqet e mia edhe merrem qoftë teorikisht qoftë me veprimtari në terren për sa i përket dhunës më pas gjinore dhe faleminderit që më keni ftuar edhe ju përshëndes dhe uroj që ta bëjmë interesant bisedën për ju sot. Great. Atëherë, shkurtimisht për mënyrën se si këto webinare modeste që ne kemi konceptuar funksionojnë. Kemi opsionin e chatit për çdo gjë, për çdo pyetje, çdo ndërhyrje që ju doni të bëni, mund të na shkruani direkt në chat dhe Antonela sot do ta monitoroj chatin. Ne kemi planifikuar disa momente për bisedat, por pyetjet në chat mund t'i shkruani në çdo kohë. Sigurisht pastaj edhe probleme teknike që mund kemi na i thoni aty. A mundet të na shkruani në chat për shembull diçka, nuk e di se nga po na ndiqni, nga cili qytet, nga cila zonë, nga cili vend, ose diçka që doni të na thoni. Si ishte dita sot për ju? Unë e di që për maturantët sot ka qenë ditë provimi për shembull. Si shkojnë, në qofë se kemi ndo një maturant këto. Nga Maminas, nga Korça, Elbasani, Dusi, Krejt, Tirana. Fieri. Skrapari. Dusi. Më thënë Dusi dhe Tirana. Dheri tani. Okej, Krejt. Më qenë që kemi shtrirje dhe jashtë Tiranës. Dhe është e vështirë, do me thënë, pak të në Covid-i në kam mundësuar që të bashkohemi virtualisht, po jashtë saj qëndrës e veprimtarive politike që është zakonisht Tirana, kështu që... E vërtet. Dhe Durrës i pas ka ca përfaqësues shumë të mirë, me sa duket. Durrës për momentin. Për meti. Nice. Okej, mirë. Shumë faleminderit për këtë... për këto përgjigjet e shpejta. Kemi pastaj poll, këto quizet e vogla që ne i bëm edhe herën e kaluar, po për ata që nuk ishin, gjatë momenteve të caktuara ne kemi ca quize në mënyrë që edhe ju le të themi të jepni mendimin tuaj. Unë dua që ta theksoj që quizet janë anonime, kështu që ndjehuni të lirë të jepni përgjigjet tuaja pa pasur mendimin që dikush mund t'ju paragjykoj që e di apo e di mirë apo nuk e di mirë këtë koncept. Deni. Okej. Kemi edhe raise hand, opcionin raise hand, kështu që në momentin që doni të bëni një ndërhyrje, ju mund të ngrini dorën dhe ne mund t'ju japim akses për të folur, sepse ky varianti i Zoom webinar i ka të gjitha mikrofonat e participants, e personave që marrin pjesë, i ka të fikura automatikisht. Okej, pra. Ja nisim. Nëse, okej, pa. Shkurtimisht për çfarë do diskutojmë sot, nisur nga hera e fundit ne nuk ju përmbajtëm shumë agendës dhe minutazhit, por shpresojmë shumë që sot ta mbyllim brenda orës planifikuar që edhe për ju të jetë më mirë.
Okay, ne e tham herën e kaluar që do kemi këtë sesionin e parë me fakte, me koncepte, me me informacione bazë që ne mendojmë që është mirë që t'i dim të gjithë. Sot e nisim me Antenelën me konceptet që ajo ka zgjedhur. Në fakt, të kemi si jeni. Në fakt, kjo është një poll, kështu që do të lutesh atë Marinelës të procedojë. Ok, të lutem, si që ishte dhe herën e parë, lexoni e pyetjen edhe ashtu që përdorni juve, në të mos shumti në përditshmëri, ju lutem votoni edhe do i ndajmë pastaj rezultatet e përgjigjeve bashkë që t'i shohim. Herën e parë ne lam gati 1 minutë kohë, kështu që mendoj që disi do kemi shkundur votën. Pse është e rëndësishme të referohemi personave në një formë të duhur, në një formë të caktuar, si pas të jenë të në la. Pse është? Apo a është? Ja, pse është, si më ndonë. Ja të shojmë një qikë rezultatet, unë në fakt jam godja e knashur, tani si pas rezultateve 28% përdorin vajzë grua dhe burë djalë, kemi një përqindje që përdorin termin femër mashkull edhe pisa tjetër i përdor të dyja, që për mua kjo është më e zakonshme, unë në retorikën e përditshme has njerëz që i përdorin të dyja. Është shumë e rëndësishme që t'i referohemi dhe mendoj që këtu duhet të ndalem pak termave të saktë. Në këtë lloj në këtë rast unë sugjeroj fort që t'i referohemi personave duke përdorur termin vajzë, djalë, burrose grua, duke qenë se ky lloj termi vajzë, grua ose burr djalë referohet vetëm njerëzve, është specifikisht vetëm për njerëzit. Dhe duhet sqaruar që njeriu formsohet nga faktor social edhe nga ato biologjik. Dhe kur përdorim termin femër ose mashkull, i referohemi vetëm seksit biologjik. Në fakt kam pastaj një poll tjetër që do të sqaroj, mendoj unë paktën që do të sqaroj pse është e rëndësishme njëkohësisht që ti referohemi me vajzë ose djalë dhe grua ose vajzë. Kështu që ndoshta Marinela mund ta bëj pollin e dytë, që të jetë pjesa e dytë shpjeguese. Në fakt, okay, sa të dali dhe do e sqaroj disi. Tani, unë të sugjeroja që ti përgjigjeshit ashtu si që ndjeni në këtë rast, është një situatë e stisru nga ana ime, por që është me thjesht. Duke marrë shkatë se më ka lindur kotelja vërtet në disa matës ka shumë të bukura. Po më vot. Sa vota kemi gjerë tani, Marinela? Pëjtojnë të nejtës në fakt që i ke konfuzuar pak njërëzit me këtë pyetjen. Dhe nuk po votojnë të gjithë. Do bëhet me demokraci përfaqësuese më duket.
Okej, okay, 84% kanë votuar femër, që është e sakta, dhe 16% kanë votuar vajzë. Në fakt, përgjigjja saktë është femër, për shkak se edhe kafshëve njëkohësisht mund të referohemi me termin femër mashkull, sepse i referohet vetëm seksit biologjik sikur se thash. Ndërsa vajzë, grua, djalë ose burr i referohet vetëm njerëzit, edhe merr parasysh edhe faktorët social ndërkohë. Ndaj është shumë e rëndësishme që të përdoret vajzë, grua edhe burr djalë, vetëm në statistika faktikisht mund të lejohet përdorimi i femrës ose mashkullit si terminologji. Edhe njëkohësisht do doja edhe të sqaroja që njeriu është, duke u përgjigjur të pyetjes Denit, është shumë se sa seksi biologjik. Ai është thjesht diçka e lindur, po njeriu formsohet dhe edukohet përmes faktorëve social dhe formson dhe karakterin e vet. Plus që duhet sqaruar edhe se ka shumë persona që lindin në një seks të caktuar, por nuk ndjehen të tillë. Dikush mund të lindi seksin mashkull, por mund të ndjehet burr, dhe anasjellta, ndaj preferohet shumë që të përdorim termin vajzë-djalë edhe burr-grua. Marinela, të lutem, mund vazhdosh pak edhe me dy terminologi. Ok. Kemi edhe një poll tjetër interesant. Mendoj unë faktu. Okej, të dyja gjinit mund të veshin ngjyrozë sipas 66% të votuesve, ndërkohë që 34% kanë thënë që vetëm vajzat mund të veshin rroba dhe aksesor ngjyrozë. Fakt këtu kemi të bëjmë me stereotipe gjinore, të cilat janë norma shoqërore të sjelljes që brenda një kulture konsiderohen gjërësisht se i përkasin individëve të një seksi të caktuar. Kjo është mit, në fakt kushdo mund të veshë ngjyrën blu, roz, portokalli, lila dhe çfarë ti do i qefi, për shkak se është e drejta e tij dhe nuk mund të stigmatizohet ose të fyhet sikur një djalë në rast se vesh ngjyrë roz ose diçka që konsiderohet femërore, të përdoret kundrejt tij si një lloj fyerje. Tek stereotipe gjinore në fakt nuk janë vetëm ngjyrat, që në lindje individi kanalizohet prej të rriturve drejt pritshmërive që lidhen pritshmërive të sjelljeve që lidhen me gjinin, me seksin më saktë, me seksin që lind. Për shembull, djemt mund të luajnë me makina ndërsa vajzat me kukulla, djemt mund të luajnë futboll ndërsa vajzat mund të luajnë shtëpiash. Dhe kur rritemi pastaj ka po ashtu pritshmëri në bazë të seksit. Vajzat duhet të bëjnë punë shtëpie, ndërsa djemt mund të bëjnë punë të tjera që lidhen me forcën fizike e kështu me radhë. Vajzat pritën të jenë të urta, djemt duhet të jenë guximtar të fortë e me radhë. Të gjitha këto janë pritshmëri që nuk duhet të na kushtojnë jetën, për shkak se secili mund të sillet dhe të ndërveprojë në habitatin e vet ashtu siç ndihet më mirë. Tani, unë kam futur një koncept të fundit, të cilin faktikisht nuk është se më përkon shumë me kërkimet në Google. Neglizhimi si lloj dhune njihet gjërësisht kur vjen puna tek fëmijët, por unë në fakt do thoja që neglizhimi është një lloj dhune, një formë dhune që përjetohet të paktën në kontekstin shqiptar gjërësisht. Unë besoj që shumë prej jush jeni familjare me një grua ose disa gra që janë martuar,
dhe ndërkohë partnerët të tyre janë në emigrim, punojnë për të mbajtur familjen. Përveç punës, faktikisht shpesh herë ndodh që këta partnerë edhe ndërtojnë jetën e tyre ose vinë një herë në shumë vite, bëjnë në detyrën duke tentuar të sillen një burr në familje dhe më pas po ashtu emigrojnë. Dhe për mua kjo është një është dhunë e pastër dhe futet tek një ndër format e saj që është edhe neglizhimi. Por që siç e thash nuk është e përkon me searching e shpejtë që kam bërë këto ditë. Kështu që këto ishin konceptet e mia, tani do ndeshni me ca konceptet e tjera. Dëgjohemi. Sa bukur po flisja ndërsa. Jo, po thoja faleminderit Antenelës. Se di Deni nëse ke ndonjë koment? Mam pëlqeu shumë fakt një koment që ishte bër nga grupi për sa i përket ndoshta diçka një ngjyrë që mund t'i takonte edhe meshkujve në vitet 70 dhe mua më kujtuan disa leximë mbi Iranin modern ku thuaj që tiparet e bukurisë të femrat ishin mustaqet edhe vetullat e shumë të kaçuralizuara që do të thotë që normat gjinore, normat e bukurisë, normat seksuale ndryshojnë në kohë për shtate, në varësi të ekspozimeve të ndryshme Irani ka ndryshuar për shkak të ekspozimit ndoshta me Europianët, më vonë pastaj për shkak të intensifikimit të islamit e tjerë e tjerë. Po janë interesante domethënë studiorë se cilat janë këto arsye dhe pastaj si ndërveprojnë njerëzit me normat e caktuar, e ndërkuara në një përsëri të caktuar. Mm-hmm. Okay, thanks. Në rregull, tani një koncept, po një gjë e fundit që unë do doja të diskutonim sa i përket kësaj pjesës së parë, edhe për të futur pak më specifikisht në dhunën me bazë gjinore, është se si ne mund të flasim me një person që mund të ketë përjetuar dhunë. Dhe nuk flas këtu ekspertët, por ne si shok, shoqe, si motër, vlla, si një i afërm i dikujt që na shpreh faktin që mund të ketë përjetuar dhunë. Dhe mendoj që është mirë që të diskutojmë që mënyra se si ne duhet të qasemi është që të jemi mbështetës ndaj këtij personi dhe disa nga komentet që mund të bëjmë janë që më vjen mirë që ma the dhe je shumë e guximshme për këtë që ke bërë, duhet që personit t'i japim zemër dhe ta mbështesim për daljen hapur dhe të thonërit me zë të lartë faktin që mund të ketë përjetuar dhunë. Më vjen keq që kjo të ka ndodhur ty, por nuk e vetëm dhe kjo i ndodh shumë vajzave dhe grave të tjera. Dhe nuk është fajytë, shumë e rëndësishme kjo. Besoj ato që e ndoqën edhe webinarin e parë, edhe Enki psikologja e shpjegoi faktin që një nga gjërat që ju ndodh viktimave të dhunës është që mendojnë që ishte faji im. Dhe është shumë e rëndësishme që ne t'ua themi të gjë personave dhe ta kuptojnë që kanë njerëz aty që i mbështesin dhe i kuptojnë. Dhe sigurisht që ti themi që ka njerëz që mund të të ndihmojnë. Pra thashë, domethënë këto janë komente shumë thjeshta që ne mund t'i bëjmë një shoku, një shoqe, një motor's light, një të afërmit ton, por ka ekspert që ata mund t'i ndihmojnë për shërbimin psikosocial apo shërbime të tjera që ata mund të kenë nevojë. Është shumë e rëndësishme për të raportuar dhunën edhe për të marrë shërbimet e nevojshme post-traumatike që për personat që mund të kenë nevojë. Dhe kjo pastaj me shpresë mund të sjellë një përjetim disi më pozitiv në momentin e parë që personi vendos të flasë për eksperiencën e tij apo të saj. Okej, unë tani do ja kaloj fjalën Erisës, si që ju mund ta dini, ndoshta nuk e tham në fillim, por sot do fokusohemi pak tek media, se si ndikon media në përmirësimin apo përkeqësimin e fenomenit të dhunës së bazë gjinore dhe pabarazive gjinore në përgjithësi në shoqërinë tonë. Do flasim për elementin e punësimit, e rëndësisë të punësimit, dhe si
si faktor për fuqizimin e vajzave dhe grave, edhe për forma, disa forma thjeshta se si ne mund të angazhohemi në komunitetet tona të vogla, lokale, nuk është nevoja që të gjithë kemi një vend aty në parlament për të folur dhe për të bërë diçka. Unë tani e nis Erisa. Po, komi dorëzon të dyja armët. Shumë faleminderit Marinel. Sikundër te Marinela e tha edhe më herët, unë do të pres pak rolin e medias sa i përket denoncimeve apo raportimit mbi dhunën me bazë gjinore. Duhet thënë që media në fakt ka një rol mjaft të rëndësishëm, mund të them edhe thelbësor, deri diku media është edhe një lloj pasqyrimi vetë shoqërisë në cilën ajo bën pjesë. Unë do doja që këtë sesionin mbi median ta hapja me një poll, duke ju dhënë disa tituj për të parë edhe këmbëshërimin tuaj se si i perceptoni këto tituj, një sekond të lutem. Okej. Okay. Në gjykimin tuaj, cili është titulli më i sakt nga ana juaj, nga ana etike, sipas perceptimit tuaj? Janë 4 tituj që un kam përzgjedhur, që janë hasur zakonisht në media dhe un do doja që ju të votoni dhe më pas t'ju thoja se çfarë mendoj un praktikisht që është dhe si duhet që të mos jenë të lloj titujsh që rëndom gjendën në median shqiptare. Shumë interesante deri tani, sepse po shoh që ka një lloj diversiteti të zgjedhjeve, janë kudo. Kjo lë dhe mundësi për diskutim, kështu që ju ftoj që edhe të shkruani te komentet, të ndani mendimet tuaja, ndoshta edhe ndonjë rast tuaj, kështu që un po e përfundoj këtë poll dhe po ndaj rezultatet me ju. Okej. Okay. Atëherë, pyetja ishte cili titull është i sakt. Praktikisht, unë gjykoj që nga të 4 titujt që unë kam përzgjedhur, vetëm njëri është i sakt dhe do ta shpjegoj pse. Unë gjykoj që burri goditi gruan, në fakt është titulli i sakt. Në ndryshim nga titulli i dytë i cili mban të njëjtin kontekst, por i ridimensionuar dhe i vendosur në fjali ndryshe, që është gruaja u godit nga burri. Pse ndryshojnë këto të dyja dhe pse i pari është i sakt? Është shumë e rëndësishme që në raportimet tona apo dhe në media kur ju e dëgjoni të vëreni se në fakt ka një dhunues dhe ky person duhet adresuar. Ne nuk mund të themi që gruaja u godit nga burri duke vendosur gruan në këtë rast në fjali si një kryefjal, pra duke i marrë ajo atributet, ndërsa në fakt ai i cili duhet denoncuar dhe fenomeni që duhet denoncuar është dhuna dhe ai që ushton dhunën në këtë rast është dhunuesi që është burri. Prandaj në këtë rast e para është e saktë. Ndërkohë, dy rastet e tjera kanë të bëjnë me atë çka ne i themi shpesh justifikimi i ngjarjes apo i fenomenit. Shpesh nëpër media, në lajme, në media të televizion, radio, çfarë lloji apo dhe në ato në internet, ne vëmë re që ka disa justifikime të dhunës që transmetohen duke përdorur arsye të tipit e vrau gruan nga xhelozia ose më kërkoi të vija më herët në shtëpi ose më tha pse ke pirë apo qindra arsye të tjera të cilat duke e vendosur në këtë lloj pozite të fjalis apo dhe të vetë titullit, sepse në këtë rast to janë tituj lajmesh, ti në një farë kuptimi ja vendos fajsin viktimës, nuk do doja ta thoja viktim në rastin që ajo do të ishte dhe një mbijetuar në këtë rast, kështu që ky është dhe një tjetër që unë e përdora tani, por që dhe mediat e përdorin zakonisht që është viktima, sepse momentin që X grua apo vajzë do të hapi mediat në të ardhmen dhe do të shohë veten e vet në rolin e një viktime, ku praktikisht ajo mund të jetë fare mirë një e mbijetuar e cila fare mirë mund të ndryshojë për shkaqe sociale apo shoqërore në të cilat ndodhet dhe mund ta rimarrë veten shumë mirë. Po lexoj komentet që Kamelisa, më fal, që për rastin e fundit të 15 vjeçares. Po, edhe për këto do ta diskutojmë edhe më vonë me pjesën tjetër pa diskutim që do ta gjesh. Një sekondë, lutem.
Mirë, unë do bëj një kalim shumë të shkurtër, sepse nëse ne do flasim për median, praktikisht duhet dim se çfarë është media, cilat janë funksionet që ajo ka, më fal, që ajo ka kryesisht edhe për të njohur dhe më shumë më pas me rolin dhe mënyrën se si duhet ne t'i adresojmë media si qytetar. Mediat kanë si bazë kryesore qëllim të tyre dërgimin apo shumë fishimin e informacionit të mesazheve që i drejtohen një publiku të madh, të ndryshëm, divers, të shpërndar, të kategorive të ndryshme, gjinore, sociale, etnie e të tjerë. Në fakt, media e mira që ka është se mund të ketë në media akses kushdo. Dhe në këtë rast, në media tradicionale që ne përmendim kryesisht televizionin, radion, gazetat, komunikimi bëhet nga një që është dërguesi, që është media, tek shumë marrës. Ndryshe ndodh kjo me internetin, ku ne të gjithë jemi aktor, të gjithë mund të kryejm rolin e një mediaje deri diku, qoftë kjo qytetare ose jo. Pra, nëse do ta përfshim këtë gjë, mund të themi fare mirë që funksionet e medias janë informativ, orientues, kontrollues, edukues, argëtues. Kur themi kontrollues, e kemi qoftë për politikat e ndjekura, dhe në këtë rast ne përdorim shpesh atë termin që media është edhe pushteti i katërt. Ajo çka ne duhet fokusohemi në momentin që ne bëjmë dallimin midis dhunës me bazë gjinore është se si ta dallojmë dhunën seksiste në media. Ndoshtë që në televizionet të ndryshme, në panele që ngrihen apo marrin individ taktuar për diskutuar për tematikat taktuara, ka një lloj përdorimi të termave seksiste ndaj në duke referuar dhunës me bazë gjinore. Ajo çka vjen tre zakonisht në media është se ka një superioritet dhe një dominim të burrave. Ata vendosen një pozitë më dominuese, ndërsa gratë fizikisht portretizohen në një fakt një pozitë më të ulës. Këtë hasin zakonisht edhe në për reklamat që përdoren nga media taktuara, qoftë edhe për shitjen e produkteve, kryesisht ato shtëpiake, ku gruaja mban të rolin e anvisës shtëpiakes. Një tjetër karakteristikë që vjen re në këtë gjuhë është edhe gjymtyrizimi i trupit, që do thotë gjatë bisedave në studio, fotografi ose kameramani në këtë rast fotografon vetëm pjesë të trupit të saj, të tipit veshja, këmbët, karori, në vend që ta kapi atë në një plan të plot, pra të gjithë trupit. Kjo gjë nuk ndodh me burrat, prandaj edhe gjykoj që është një lloj dhune seksiste. Nga ana tjetër, ka një lloj orientimi të diskursit publik në faktin që burrat janë ata që lejojnë. Pra, nëse burrat e duan një gjë, thjesht e duan dhe gratë janë ato që duhen në këtë rast dhe nuk mund të jenë me të drejtën e plot për të thënë që e duan këtë gjë. Pra paraqiten si një lloj objektivi i lejes së burrit. Ashtu si kundër e përmendat më lart edhe roli që kanë reklamat në dhunën. Okay, kjo ishte një kalim kështu drastik, më falni. Ne kemi bërë një video si Citizen Channel. Kjo ka qenë kjo video tashmë paraqitet edhe në një farë kuptimi këto titujt që ne i hasim vazhdimisht në media, por edhe një lloj grumbullimi të themi të mirëfill të grave dhe vajzave shqiptare që ishte pikërisht në ditën e zis në protestën për dhunën ndaj grave dhe mund të konsiderohet sikundër edhe Antenela e përmendi dhe në webinarin e mëhershëm si një nisje e mirëfill të feminizmit shqiptar. Po, ju lutem thoni nëse dëgjohet audio. Okej. This is the prison.
funksionon është vetëm 5 mund të thëjë apo të mund të thëjë mentaliteti. Jeta është e duhet të jeton. Na apo ma gjuan me plus, thjesht për faktin që lindi fjalë. Ok, këto ishin edhe disa titujt themi të paraqitura në diskursin që media përdor për të raportuar dhunën me bazë gjinore. Unë fakt kam përzgjedhur edhe disa titut të tjera, qoftë duke përfshirë edhe rastin e fundit të vajzës 15 vjeçare e cila ra prej një përdhunimi, sikundër edhe u përmend edhe në komente, dhe unë do doja këtu të kisha mendimin tuaj duke i lexuar këto tituj, çfarë ndjesie ju përcjellin ato? Duke e dhënë këtë gjë me anë të emojit ose reagimeve emocionale. Po, mund ta bëjmë ose si poll ose në komente. Po, mund ta keni ose në poll, mund ku mund të votoni tani ose mund ta shprehni edhe në komente si tjetër më mbar për juve. Nëse më lejon Erisa, dhe më thaj, është më për shumë sa herë shof tre fjali si titull është mikroskopi që vë media sa herë që trajton dhunën me bazë gjinore, që të ajo dhunë fizika apo seksuale. Sëpse duke do më thënë e qëllimshme si një mënyrë për të ushqyer edhe këtë një loj di unurie që ka njerëzit për të marrë vesh sa më shumë detajet edhe për të marrë vesh gjithë telenovelën edhe dinamikat që ndodhen rreth ngjarjes, po duket edhe e qëllimshme për të anashkaluar, domethënë analizën e shkaqeve që çojnë në situata të tilla, dhe kjo analizë mund të realizohet vetëm nëse media apo kujto tjetër arrin të distancohet dhe ta shohë me objektivitet ngjarjen duke parë pak në makro, do më thënë, dhe duke u larguar nga detajet, po këto janë shumë të pak të ato mediat etike dhe profesionale që investigojnë pa barazit strukturore, apo investigojnë, do më thënë, kaqet ekonomike dhe sociale mbrapa, apo varfërinë njërën tjetërën, se sa mjerën me alkoholin, apo kishte veshur fund, apo s'kishte veshur fund, që janë... Madje kanë arritur deri aty sa që kanë hyrë në e kanë shkelur rënd, dua të them, privatësinë e vajzës apo të gruas në këtë rast të dënuar apo të përdhënuar, saqë e deklarojnë këtë edhe me titull, duke thënë për shembull një titull që e kanë përcaktuar edhe këtu, por që realisht më bën përshtypje se e riprodhojnë vazhdimisht. Sa herë kanë ngjarje është ja kush ishte molla e sherrit, domethënë. Dhe në këtë rast molla e sherrit është gruaja, është vajza, dhe nuk adresohet problemi tek ata të cilët kanë qenë dënuesit në këtë rast, por tek ajo e cila sipas tyre ishte shkaku i gjithë kësaj dhune. Dhe deri tek fotografimi i shtëpisë apo i ambienteve të brendshme, rasti më i fundit ishte ai i vajzës 15 vjeçare ku arritën që të identifikojnë emrin apo duke pasur filmime nga lagja, nga dera e shtëpisë, pra që ti e vendos praktikisht të lloj gruan, vajzën, viktimën, thojza në këtë radhë, drejt një risku tjetër për të ardhmen. Okej, ecim që dhe unë të mos ju marr shumë kohë, duke qenë se do t'i trajtoj edhe pak më tutje, okej. Okay. Mirë, një rast tjetër që media e përdor dhe që ka impakt është edhe përdorimi i fotove ilustruese. Në momentin që ne shohim raportimet të dhunës me bazë gjinore, vëmë re se në titujt e përpos titujve të lajmeve, fotocoveri që ne i themi ose fotot ilustruese të ngjarjeve e portretizojnë gruan apo vajzën në këtë rast që është viktim, si të dobët, me atë trupin e mbledhur, duke mbuluar fytyrën apo të shtrirë në dysheme, ndërkohë që në anën tjetër abuzuesi, dhunuesi, burri në këtë rast, është ai i cili paraqitet duke shndruar në këmbë, pra duke pasur një lloj pozite dominuese. E njëjta gjë ndodh kjo edhe me kronika televizive ku kamera zakonisht orientohet në duke e marr gruan nga lart poshtë, duke krijuar një lloj minimizimi, duke krijuar një lloj kurrjeje të figurës së saj përballë dhunimit. Përpara Okej, po e trajtoj edhe këtë dhe pastaj po e shoh nga ana e aspektit ligjik. Një rast tjetër që në fakt në protestën e ditës së zisë është bërë edhe një lloj deklarate kundrejt emisionit Dua të bëj të lumtur, është se ka pasur shumë raste që ky emision ka trajtuar raste të dhunës në familje, por duke luajtur një rol tjetër që media ajo e raportimeve të kronikave të ditës nuk e bën, duke luajtur rolin pajtues. Në këtë rast
gruaja ishte ajo që ishte dhunuar, edhe i burri i kërkonte falje ose gruaja kërkonte që ta falte me ndihmën e moderatores, e cila qëndronte si një lloj ndërvepruese për të krijuar pra këtë lloj pajtimi midis tyre. Në këtë anë ky lloj trajtimi në media ka disa pasoja, nga njëra anë e dhunuara riviktimizohet sërish duke përjetuar një dhunë tjetër. Përforcohet edhe ai lloj tipi stereotipi gjinor ku gratë pra perceptohen si pronë të nënshtruara, ku dhunën është e detyruar ta tolerojë sepse ka familjen për të mbajtur, po ka dy fëmijë dhe nuk mund ta lërë burrin sepse duhet që të familja të jetë shëndetshme në vijim. Pra deri në pikën që legjitimohet edhe fakti që për këtë gjë fajin e ka gruaja, e ka vajza, e ka viktima. Në këtë rast ajo çka ishte e çuditshme ishte fakti që moderatorja merr edhe rolin e institucionit, ku thotë që shikose, nëse ky sërish ushtron dhunë mbi ty, atëherë mos thuaj mua sepse do ta zgjidhim në një formë tjetër këtë gjë. Në fakt ne kemi një kod transmetimi audiovizit, kemi edhe një etik në media, që zakonisht nuk ndodh që të respektohet detajisht për këtë gjë, këto e ndalojnë të themi këto lloj mënyre raportimi, pasi kanë në qendër respektimin e nderit të reputacionit, respektimin e privatësisë dhe mos nxjerrjen e identifikimit të viktimës apo të mbijetuarës në këtë rast dhe deri në mos intervistimin e personave të tretë në ngjarje, që mund të jenë të afërm, komshin, kushurin, siç ndodhi rasti i fundit i vajzës 15 vjeçare në Babru ku përveç prindërve, vëllezërve, pra ata në infar kuptimi edhe në momentin që ata do duan ta bëjnë këtë gjë, ti nuk mundesh dorë si media sepse ata ndodhen në një traumë apo në një gjendje psikologjike që nuk janë në gjendje për ta kuptuar nëse duhet apo jo të dalurit në media. Një rol tjetër mjaft të rëndësishëm luan edhe media online. Sikundër jemi koshien të gjithë, kohët e fundit, ne të gjithë jemi në media online, duke dënuar dhunat të ndryshme, gjëra që nuk shkojnë shoqërinë tonë dhe pse jo duke shërbyer edhe si një lloj nisme për organizime të tjera. Media në infar kuptimi formon ato komunitetet në anë të platformave të saj, duke bërë të mundur edhe një lloj shkëmbimi historisht, të dhënash, përjetimesh, dhe të dhëna dhe reagime nga të gjithë. Thënë kjo, ka disa gjëra pozitive që duke përdorë median sociale, duke përdorë rrjetet sociale në veçanti, ne arrim që të adresojmë dhunën në forma të ndryshme. Ne kjo na ndihmon që të ndryshojmë perceptimet rreth gjykimeve apo stereotipeve të ndryshme që ne kemi. Kjo për faktin sepse ndajmë pikpamje, ndajmë mendime, ndajmë gjykime. Në një farë kuptimi ne arrim që duke qenë së bashku në këto media të bëjmë edhe një lloj presioni tek organizata qeveritare, tek institucionet zyrtare ose jo, dhe të rrisim ato politikat sociale në ndihmë të raportimit të dhunës me bazë gjinore. Bëm bashkë pra individ caktuar dhe duke qënë shumë interaktive, duke përdorë hashtagje, duke bërë share, duke pasur mundësin që ti të shpërndash video, të drejtosh letra publike, ka një përhapje më të gjërë. Mirë po, okej, okay, kjo është një gjë pozitive, po deri ku shkon ky caku i të pasur i gjëra pozitive të përdorimit të medjave sociale dhe të rrjeteve sociale përkatësisht. Ndodh që duke përdorur foto dhe video, ato të marrin një shpërndarje shumë të gjerë, duke targetuar jo vetëm një numër të caktuar individësh, të një grup moshe, të një identiteti të caktuar, por duke u shpërndarë në masë edhe tek ata që janë minorën. Kjo bën që një video të caktuar që nuk do duhej të ishte shpërndar, të marrë për masa të caktuara, sikundër ka ndodhur edhe rastet e fundit. Nuk doja sërish të përmendja rastin e 15 vjeçares, por edhe ai ishte një rast i tillë që videoja u shpërndar dhe më pas lindin to lëvizjet e tjera. Referuar organizatës botërore të shëndetësisë, në fakt 1 në 10 gra ka pësuar dhunë në internet. Pra, kjo të qonë që media online ketë gjërat pozitive, por nga ana tjetër rritë edhe ndikimin për të pasur një lloj dhune e targetuar kryesisht me fotot që shpërndahen, me diskursin që ndiqen, me retorikën që ndiqet dhe që transmetohet tek të tjerët. Kështu që çon në rënjen prej të dhunës në rjet. Për këtë besoj se fare mirë mund na flasë edhe Deni në vijim, për raste të ndryshme kur ajo ka qenë pjesë të themi protestave të ndryshme për gratë dhe për raste të tilla. Okej, shpresoj të kem qenë kështu e qartë, shkurtë, edhe nëse ju keni pyetje, unë jam këtu që ju mund të shkruani në komente dhe mund t'ju përgjigjemi në një moment të dytë. Okej, Deni, fjala për ty, besoj. Faleminderit. Për kado që angazhohet... Oh, Marineta, do bësh një komente, po? Jo,
Jo, në fakt e thua që ishte kalim shumë i mirë, kështu që Deni ka experience personale dhe të qenurit një ndër personat që është dhunuar online, kështu që ndoshta mund të flasësh pak për këtë gjë. Për këtë dëshëm që angazhohet në teren me lëvizje shoqërore, pavarësisht kauzës, më një, sepse u bën shumë vite tashmë. Për këtë do tjetër, ndoshta mund njoj prej fotos që është përndarë gjërësisht në shumë faqe, ku do ku flitet Shqip, edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Është një foto e ime duke mbajtur një pankard gjatë protestës 8 marsit të këti viti, ku unë tentoj të mbaj një shëndrim politik ndaj punës së papaguar shtëpiake dhe shkruaj refuzoj punët e shtëpisë, e cila është keq kuptuar masivisht dhe është përdorur për të më linçuar, denigruar në të gjitha format e mundshme. Do ishte shumë mirë se kur të ishte hapësirë për të bërë debat kritik, po në fakt jo, ishte thjesht domethënë një dhunë e pastër gjinore seksiste kundër meje, të cilën pa tjetër për shkak të supportit emocional që kisha nga shoqet e mia që kisha në protestë, kalova me sportivitet, por mos rënsh në gojë të medias. kjo gjithsesi tregon fuqinë shumë të madhe që ka rrjeti social për shkak të klikimeve tashmë me logaritmet njërën tjetrën. Por ndonjëherë mund përdoret për dreq, siç ishte rasti konkret ose në raste shumë të mira, siç ishte protesta e 4 qershorit. Mund sjellë rezultate të jashtëzakonshme për të bërë bashkë me mira njerëz të cilët bashkohen nga një shqetësim, bezdisje apo në një çështje të caktuar, edhe të qenit bashkë edhe fizikisht në rrugat në 4 qershor, edhe ai forcë të madhe sepse treguam që në fakt ne kemi njëra tjetrën edhe nuk do jemi vetëm. Kalojmë tek tjetrat, lutem. E kam titulluar prezantimin tim Feminizmi na bën të lirë, sepse jam referuar një tjetër pankard që është mbajtur gjatë protestës 28 marsit, që thoshte patriarkalizmi na shtyp, feminizmi është ajo që na bën të lirë, sepse personalisht e konsideroj feminizmin si vetmi projekt politik i cili është gjithë përfshirës, i cili tenton t'i lexojë të gjitha matricat, strukturat shtypse dhe të shohë se si ato ndërveprojnë me njëra tjetrën nëpërmjet një analize të interseksionalitetit, quhet në anglisht, në shqip nuk ja kemi gjetur akoma termin, po interseksionalitet është ky takimi. Të kuptojmë ku takohen të gjitha këto forma sektoriale, ndoshta sektoriale, në mënyrë që në mënyrë që të kemi një analizë sa më realiste, sa më të mirë fillt ndaj dhunës, çfarë do lloje forme që manifestohet ajo apo shtypja së grave në përgjithësi. Por për të kuptuar shtypjen e grave është e rëndësishme t'i kthehemi prapë rolëve gjinore të cilat i foli Antonella në fillim, e cila më pas ka bërë një ndarje të caktuar të gjinore të punës. Mund ta shohim videon për të rifreskuar se çfarë nën kuptonin me rolin gjinor dhe un pastaj do ja filloj historiku. Okay, so we have to get you a sword, a shield, blue pants. Oh, and I can give you the mustache I wore last Halloween. Oh, come on. So what if you didn't get the role of the princess? Being a knight is awesome. At least you're not playing a tree. Gender role stereotypes are when a person is expected to act in a certain way based on society's expectations related to their gender. Traditional gender roles go back to a time when there were clear and, at times, unequal rules about how people were expected to act based on their gender. People who were born male were expected to be strong and aggressive, not emotional, and, of course, to love sports. People who were born female were expected to be kind and nurturing, emotional, and domestic, meaning they were all supposed to be able to cook and clean. Gender role stereotypes also affect people's understanding of who is beautiful and who is not. People still go to great lengths to try and conform to these unrealistic ideals they see in popular media. They diet, obsessively exercise, and go through plastic surgery. Additionally, strict stereotypes about gender police people's emotions. Girls are not expected to show anger, and boys aren't supposed to be empathetic, nurturing, or vulnerable.
Luckily, as times have changed, so have people's expectations about gender roles. More and more people are free to behave in ways that are true to who they really are, and that is a good thing. Till next time, don't forget to visit me at amaze.org. Pra, rolet tradicionale gjinore përcaktohen në varësi të një lloj mendësie patriarkale. Po patjetër që ato janë intensifikuar nga një sistem i caktuar ekonomik, siç janë për shembull marrëdhëniet ekonomike të kapitalizmit sot. Për të shkuar mbrapa në histori, të lutem alo pak aty Marinel. Për të shkuar mbrapa në histori, këto norma gjinore intensifikohen me gjatë periudhës së zhvillimit industrial, sepse në fillimet e veta u kërkoi një fuqi masive punëtore në mënyrë që të punonin në fabrika. Ndjes? Diçka e çuditshme ndodhi me laptopin tim. Në fillimet industriale e revolucionit industrial, gra, fëmijë, burra punonin gjithë në për fabrika dhe lanë atë ekonominë e vogël familjare pasi u zhveshën nga jo, nga i kopshti vogël ku mbillnin domate apo nga gjithë mundësit për të siguruar mbijetesën të vetëm, do detyruan që të punonin familjarisht në për fabrika dhe ka dokumentime të shumë të mbi kushtet shnjerëzore dhe sklavërimin e punëtorëve. Por kjo e futi në krizë domethënë për vetë sistemin ekonomik, sepse u kuptua që nuk po bëhej më riprodhimi ekonomik, riprodhimi shoqëror e kësaj fuqie punëtore. Nuk ishte më gra në shtëpi që të mund të bënin gjellën, që mund të vesh mbathnin apo të përgatitë të bënin gjithë të mirëmbajtjen që ne konsiderojmë në terminologji si riprodhimin shoqëror, qoftë fuqisë punëtore, qoftë edhe të marrëdhënieve shoqërore në tërësi. Prandaj dhe dolën si nevojë ligje të ndryshme të cilat bënin të mundur mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve dhe mbrojtjen e minorenëve nga shfrytëzimi ekonomik, po edhe të kushteve të caktuara të punës në mënyrë që të respektonin si gratë dhe fëmijët të punë. Gjatë kësaj periudhe bëhet shumë e qartë pastaj me për intensifikimin e roleve tradicionale virgjinore dhe kjo da një lloj fyerje apo dallimi deri diku i pazakonti i sferës publike që i takon vetëm burrave, ku burrat janë ata që shkojnë në fabrike dhe punojnë edhe prodhojnë gjëra me vlerë, ndërkohë grat kyçen te kjo sfera private dhe kjo sfera që është edhe kështu më nuk ka ndërveprim, nuk ka asnjë lloj pushteti social apo politik, lidhet posaçërisht me punët e shtëpisë dhe me mbarvajtjen dhe rritjen e fëmijëve dhe nuk prodhon asnjë vlerë. Prandaj e dëgjojmë shumë shpesh se kemi dëgjuar dhe kjo është vin pastaj detyrë për ne për ta thyer faktin që vendi grave është në kuzhinë. Pasi grat konsiderohen pikërisht domethënë si kujdestare dhe burri shihet me atë konceptin e the breadwinner. Kalojmë te tjetra. Dhe është pikërisht domethënë naturalizimi i punëve shtëpiake si roli biologjik i gruas, ajo që shndron pastaj në thelbin e shtypjes së grave dhe vajzave. Grat janë ato të cilat në masë riprodhojnë, veshin, bathin, gatuajnë, edukojnë, mbështesin psikologjikisht, seksualisht apo emocionalisht burrat. Merren me edukimin dhe me rritjen e fëmijëve, me kujdesin ndaj të moshuarve në familje, duke riprodhuar në këtë mënyrë, qoftë biologjikisht shoqërin, por edhe shoqërisht gjithë marrëdhëniet shoqërore, dhe këtë e kemi vënë re sidomos gjatë periudhës së Covidit, ku të gjitha këto role esenciale, siç ishin për shembull jo thjesht edukimi dhe kujdesi ndaj fëmijëve, po edhe role të tjera të tipit infermierët, sanitarët e të tjerë bëheshin në masë ndaj gratë, prandaj edhe gratë ishin dhe më të ekspozuara gjatë periudhës së pandemisë, sepse të parat ishin në front line, në radhën e parë të luftës ndaj pandemisë, por nga ana tjetër kishin këtë barrën e dyfish që duhet kujdeseshin për gjithë ngarkesën e madhe, qoftë fizika apo dhe emocionale që duhet ta bënin brenda sferës së tyre private. Organizata Botërore e Punës vlerëson në rang global që gratë performojnë
në mas më shumë se 73% të punëve të papaguara shtëpiake, dhe kjo është një në nivel 3 herë më shumë se sa burrat. Dhe në vende për shembull si puna e Shqipërisë apo vende tjera të cilat kanë doke shumë forta kanonore apo kanë një tradicionalizëm të theksuar për shkak të fes apo për arsye të ndryshme, patjetër që kjo përqindje vjen edhe rritet. Një feministe si Silvia Federici, e cila e analizon, do më thënë meret gjërësisht me faktin se si puna e papaguar në shtëpi bëhet burimi shtypjes së grave, thotë që skllavërimi gruas ndodh pikërisht brenda sferës private, në kuzhinë dhe në dhomat e gjumit. Dhe kjo foto ja, për shembull, për mua është perlë sepse e tregon kaq mirë këtë rrethin vicios që e mbyll gruan edhe brenda kësaj brenda një zinxhiri shtypos ku ajo duhet ndahet në 100 copa në mënyrë që të performojë edhe mamane devotshme, edhe edukuesen e fëmijëve, edhe gruan e ndershme, edhe punëtoren shëmbullore në fabrik. Dhe tregon domethënë që ka pak hapësirë për fuqizim, ka pak hapësirë për kulturë, për të ndërvepruar apo për të bërë pjesë e asaj atij domeni publik ku qëndron realisht domethënë pushteti dhe që zotërohet kryesisht nga burrat. Si ndikon përfshirja grave në tregun e punës paguar? Është shumë e rëndësishme që tregu të jetë lehtësisht i aksesueshëm nga gratë. Në Shqipëri ka një gender gap që është konsiderueshëm i madh, për shkak të mentalitetit shumë të madh, për shkak të mentalitetit patriarkal, edhe kyçjes apo segregimit të grave në sferat private. Mundësia për punësim të krijon goxha lehtësi, krijon një lloj autonomie financiare, krijon mundësinë për të lëvizur, të jep mundësinë për të krijuar disa kursime personale, por gjitha këto nga ana tjetër kanë edhe implikime të ndryshme. Për shembull, është e vërtetë që gratë fitojnë lirinë për të lëvizur, për shembull shumë vajza dhe gra punojnë larg shtëpisë së tyre, dhe në këtë mënyrë ato shkëputen pak nga autoriteti i familjes, i vllajit, i burrit apo i babait, po prapë jo gjithmonë ato arrin ta bëjnë këtë shkëputje 100%, sepse shumë shpesh kërkojnë që të marrin leje sa herë që duan të dalin të pinë një kafe pas pune, apo prindrit i detyrojnë apo burri detyrojnë që të marrë një familjar tjetër me vete, dhe kjo gjithsesi domethën ka një lloj nënshtrimi ndaj autoritetit burrit në familjes. Gratë fillojnë të kontribuojnë në ekonominë familjare, po prap rroga që ato marrin është sekondare. Është një rrok me ulët të ajo e burrave dhe përjedhojnë nuk kanë rol primar tek ekonomia familjare. Kur them për shembull tek interesat personale, fakti që ato krijojnë disa kursime për shembull, më në fund kanë 2 lek që ti heqin në një an, por në shumicën e rasteve studimet që tregojnë që edhe këto lek ato investojnë në shtëpi, investojnë për të bler rroba fëmijëve apo investojnë për të mbajtur maman me, nuk e di, me ushqime, duke vazhduar domethënë një lloj konformimi ndaj rolit të vet të perceptuar si identitar, që gruaja i shërben vetëm familjes dhe nuk duhet mendoj për veten. Duhet sakrifikoj vazhdimisht jetën e vet personale. Dhuna me bazë gjinore patjetër ka korrelacion shumë të madh me varfërinë, sepse me varfërinë kuptojmë edhe mungesën e arsimit, mungesën e qasjes në kulturë, mungesën e qasjes në fushata ndërgjësuese etj. Dhe shihet domethënë që në momentin që gratë fitojnë një lloj pavarësie financiare, fitojnë edhe një lloj pushteti për të rinegociuar ato marrëdhëniet brenda në familje. Por kjo nuk është gjithmonë e vërtetë, sepse në raste të caktuara fakti që gruaja po fiton një rrok e vën në tension pak situatën në familje, sepse burri mund të ndjehet i kërcënuar që tashmë nuk është ai the breadwinner, ky domethënë personi që siguron bukën e familjes, dhe kjo mund të rezultojë pastaj edhe patjetër në tensione dhe dhunë fizike. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, kjo një statistikë 2013, është pak e vjetër në fakt,
një treta e grave në nivel global ka përjetuar të paktën një herë thonë fizike ose seksuale dhe zakonisht kjo ndodh në partnerin intim. Përse dalja nga hapësira private, pra përfshirja në tregun e punës nuk mjafton në fushëzimin e grave. Ne e përmendim shumë shpesh faktin që ka nevojë që gratë të fushëzohen ekonomikisht. Kalojmë pak te tjetra, të lutem. Është shumë e rëndësishme, po ashtu siç pam, faktori ekonomik i vetëm nuk është i mjaftueshëm për fushëzimin e plotë të grave, sepse fushëzim do të thoshë që ti të jesh në gjendje ti sfidosh, ti vësh në pikpyetje, ti shëmbësh gjithë strukturat dënuese në mënyrë që ti të vendosesh në pozita të barabarta me gjinin tjetër. Dhe kjo ndodh për disa arsye. Unë më herët përmendaj që intensifikimi i roleve gjinore ka ardhur për shkak të marrëdhënieve të prodhimit kapitalist. Dhe këto dy struktura janë shumë të rëndësishme për të parë se si ndërveprojnë bashkë. Shtypja nuk vjen as nga kapitalizmi, as nga patriarkalizmi, po vjen pikërisht nga këto të dyja që ndërveprojnë që e përdorin njëra tjetër në mënyrë që të diskriminojnë, të shtypin dhe të shfrytëzojnë dhe në këtë mënyrë të përfitojnë jo vetëm nga gratë, po edhe nga njerëzit me ngjyrë, edhe nga personat me orientim të ndryshëm, seksual, etj. Duke u kthyer përsëri te gratë, është pikërisht domethënë natyralizimi i grave si shtëpiake që e bën ato të kushtëzohen dhe t'i qasen tregut jo më si të barabart apo të njëjtën status me burrat, po si punëtore sekondare, sepse paga e tyre konsiderohet vetëm pak plotësuese dhe kjo bën që gratë të diskriminohen në mënyrë të jashtëzakonshme në tregun e punës. Nga ana tjetër, ka një perceptim nga pronarët që gratë janë të nënshtruara, janë të bindura dhe janë të shkafta me duart. Dhe kjo është shumë, është dhe kështu si përqeshur kjo fakti që na i marrin si naturale faktin që ne dim të qepim, ndërkohë kemi gjithë jetën që gjyshet na kanë bërë të bëjmë shtiza dhe të bëjmë pajin e kudion, dhe më thënë na kanë trajnuar që t'jemi gratë devotshme, dhe kjo në fakt merret si një tipar biologjik, edhe ju vishet grave si një tipar biologjik që shfrytëzohet pastaj nga pronarët për t'i vendosur gratë apo për t'i kyçur në punë që janë të ngjashme me rolin e tyre tradicional. Për shembull, është e zakonshme që gratë të bëjnë mësueset, të bëjnë infermieret, të bëjnë rroba qepset, të bëjnë edukatorat, pra gjithë to profile që në fakt nuk dallojnë shumë nga profili të qenit mama dhe të qenit shtëpiake. Kur gratë janë të varfra dhe grupe vulnerabël, për shembull rome apo me aftësi të kufizuara, atëherë diskriminimi bëhet shumë fisht dhe qasja në tregun e punës vendoset akoma në një pozicion më të pabarabartë, më të padrejtë. Prandaj, gratë punëtore i shohim kaq shpesh në ato sektore ekonomik të cilat keq paguhen, nën paguhen, nuk kanë organizime sindikale, nuk kanë siguri në punë, nuk kanë kontrata, nuk kanë leje shëndetësore. Dhe për këtë është e rëndësishme të themi që fajet i ka edhe tregu, sepse tregu i punës nuk është i rregulluar për të zhbër pabarazitë strukturore. Prandaj, faktori ekonomik nuk është i mjaftueshëm për të fuqizuar gratë. Është e rëndësishme që të dyja këto të merren bashkë, ekonomia dhe mendësia patriarkale dhe të luftohen së bashku. Çfarë duhet bëjmë? Shkurtimisht, për mua është e rëndësishme të themi organizim, organizim, organizim. Është shumë e rëndësishme të organizohemi në kolektivet e shkollës, në për sindikata, në këshillat studentorë, në për qendra sociale, në mënyrë që të ngjejmë të ngjashëm si vetja, njerëz që ndajnë bindje, edhe përkushtim, dhe të fillojmë të ndërtojmë ato hapësira të cilat të nuk na ofrohen nga shteti. Nuk duhet të presim më që të na vinë qielli, nuk duhet të presim më të vinë nga partitë apo nga qeveritë, sepse është e qartë që ato nuk i përfaqësojnë më interesat tona, kështu që ne duhet të fillojmë punojmë dhe të luftojmë që këto gjëra të fillojmë të ndërtojmë vetë. Është e rëndësishme të themi që emancipimi grave në zemër të saj duhet të ketë luftën gjatë gjithë
ndaj kundër gjithë sistemeve shtypjes, kundër mendjes patriarkale dhe kundër strukturave kapitaliste shtypjes. Nuk duhen parë të veçanta, duhen parë si dy sisteme që janë në simbiozë. E për së fundi është shumë e rëndësishme të kemi solidaritet ndaj njëri tjetrit. Është bërë një lloj kështu tendence që sa herë që ka një aksion, kapemi aty të detajet dhe fillojmë, domethënë merremi me kritika pse ishte e rëndësishme të shkruante atë gjën te këmba, jo po pse ishte veshur, jo po ky mesazh mund të ishte dhënë më mirë. Qasja e parë duhet të jetë solidariteti dhe mbështetja ndaj këtyre kauzave. Duke i folur, duke bashkëbiseduar edhe ndërtuar kolektivisht, atëherë është shumë e thjeshtë pastaj të gjejmë përbashkëta e të ndërtojmë kauzat ndër ato të përbashkëta. Solidariteti është shumë i rëndësishëm. Faleminderit. Mbylla kështu se. Qoftë se keni pyetje, ju lutem shkruani në chat, do i shoh për pak. Për ndryshe, Marinela mund t'jap një kontaktin tim edhe mund t'ju ndihmoj me materiale shtesë ose me referenca. O, pa tjetër. Në mbyllë e kështu dëmë, si në fushat elektorale. Faleminderit. Votoni për Denin. Në fakt, kjo mbyllja jote ishte një fillim shumë i mirë për atë që dhe unë do prek pak. Nga t'ja fillojmë, do më thonë, që të bëjmë ne? Ne si individ, ne si pjesë e një komuniteti të vogël, ne si pjesë e familjes, shkollës, lagjes, nuk e di, një grupi që ne mund të kemi, ose ne si individ, por që duam t'i kemi këto, nuk i kemi akoma, por duam që t'i kemi, që farë mund të bëjmë. Faktikisht, unë dua që të pjesë t'a shof pak më të përgjithshme, ndoshta iniciativat që unë do përmend që ne mund të ndërmarrim, mund të lidhen me për kauzën e dhunës bazinore, por për çfarë do lloj kauze tjetër që ju e mbështesni. Së pari, unë mendoj që është shumë e rëndësishme që ne të edukojmë veten. Domethënë, ndoshta kur flasim gati nisim dhe çfarë mund të bëjmë, mund kemi ide shumë të mëdha në mendje. Por është shumë e rëndësishme që së pari të vetëdijsohemi për problemet që ekzistojnë. Nëse do flasim për dhunën bazgjinore, është e rëndësishme që ne të dimë se cilat janë pabarazitë gjinore në shoqërinë ku ne jetojmë. Ne të dimë se cilat janë format e dhunës, se cilat janë shkaqet, se cilat janë pasojat e dhunës në jetën tonë, në familjen tonë. Dhe në momentin që ne informojmë, vetë informohemi mbi këtë fenomen, është shumë e thjeshtë pasaj për ne që ta njohim një rast dhune dhe të reagojmë momentin që jemi dëshmitar apo që jemi që mund të jemi viktima. Kështu që përmendimin tim hapi parë është që ne të edukojmë veten dhe më pas nëse kemi disa informacione që mendojmë se janë me vlerë, për shembull, nëse ju sot nga ky webinar do të merrni me vete se si ndikon media, se cila është pozita e gruas në tregun e punës, se çfarë është neglizhimi. Nëse nga ky webinar, nga ky cikël diskutimesh ju keni dy koncepte në mendjen tuaj që i shihni shumë të rëndësishme, atëherë ndajini me të tjerët. Është shumë e thjeshtë ndash me të tjerët. Ndajeni me motrën, me vllajin, me prindrit, me njerëzit me të afërmit tuaj. Mund ta nisim, domethënë, dhe nga gjëra shumë të vogla. Dhe pastaj së treti, ajo që unë dua të ndalem pak më shumë është që ne të marrim pjesë në iniciativa apo të ndërmarrim vetë iniciativa. Si mund ta bëjmë këtë? Ajo që unë do ndalem është tek iniciativat advokuese që ne mund të bëjmë. Advokaci është një fjalë që vjen nga latinisht, faktikisht do të thotë që ti të thërasësh në ndihmë të dikujt apo të ngresh dorën dhe të flasësh në emër të dikujt që nuk mundet ta bëj. Është deni po të bëj pak mute. është procesi i mbështetjes së një kauze publikisht dhe influencimit apo
përpjekjes për të mbushur mendjen të tjerëve që të bashkohen në këtë kaos dhe të ndërmarrin veprime për të sjellë një ndryshim. Dhe thënë me këto fjalë të thjeshta, unë doja që t'ju vendosja pak kështu në një quiz. Okay, unë dua të ndaj me ju. Pa. Në rregull. Atëherë dua të ndaj me ju këto iniciativa, duke ju pyetur se cila nga këto mendoni se është ndihmë advokacie. Ndërsa dhe mund të lexoj. Për shembull, fëmijët e shkollës Ptolemej Xhuvani në Elbasan po i kërkojnë bashkisë ngritjen e një këndi lojrash në ambientet e shkollës. Ti nuk je fajtore. Kolektivi feminist i dërgon letër të hapur viktimën së abuzimit seksual. Një grup gjimnazistësh nga Shkodra kanë krijuar një këngë hip-hop për të dënuar dhunën ndaj fëmijëve. Apo të gjitha, apo asnjëra, apo ndjehuni të lirë të thoni nuk e di nëse ende nuk keni informacionin e duhur për këtë koncept, pra për konceptin e nismës advokuese. Okay. Më pra po e mbyll ndjes në qofë se ishte dikush duke votuar dhe unë e mbylla. Por që te e cim pa. Ok, atëherë, 27% pjesa më e madhe kanë votuar për nismën e dytë, për letrën e hapur, ndaj viktimës së abuzimit seksual, 35% për të gjitha, 24% për opcionin e parë. Faktikisht janë të gjitha. Janë të gjitha dhe unë këtu dua të ndalem që format advokuese janë të ndryshme. Mjafton që ne të dimë se çfarë do të thotë të advokojmë. Format advokuese janë lokale, janë national, janë kombëtare, janë ndërkombëtare. Por ne mund ta nisim nga gjëra të vogla. Ne mund ta nisim nga për shembull advokimi në shkollë. Çfarë mund bëjmë ne në shkollë? Është e rëndësishme që të, atë që po thoshte dhe Deni, që të gjejmë njerëz që mendojnë si ne, që mbështesin të njëjtat kauza si ne. Krijoni grupe diskutimi, krijoni grupe leximi, grupe shkence, grupe arti, në shkollën tuaj apo në fakultetin tuaj apo në grupin shoqëror për ata që nuk janë në asnjërin as tjetrën, domethënë. Për personat që janë ende në marrëdhënie shkolle, është të rëndësishme që nëse ka një temë që ju dini disa informacione që doni t'i ndani me të tjerët, filloni të eksploroni disa problematika që ndoshta nuk diskutohen shpesh. Për shembull, a diskutohen edukimi seksual në shkolla, a diskutohet dhuna me bazë gjinore, a diskutohen tematika të tilla. Nëse jo, atëherë merrni iniciativën që ta bëni ju. Ndoshta me këto grupe që mund krijoni, por pse jo, mund t'i kërkoni mësuesve, pedagogëve, që ta drejtoni ju një nga orët e mësimit për të folur për shembull, për historinë e drejtave të grave, për format e dhunës, për letërsinë feministe. Ka shumë forma se si ju mund të inicioni një le të themi një nismë advokimi në shkollë apo në fakultetin tuaj. Kemi advokimin në komunitet. Ka shumë forma se si mund të advokojmë në komunitet, së pari, duke u bërë pjesë e iniciativave komunitare. Gjithmonë ka për të pasur njerëz që thonë, njerëzit në Shqipëri nuk kanë bukë të hanë, këta merren me teatrin, këta merren me LGBT, këta merren me plerat, këta merren me këtë, këta merren me atë. Gjithmonë ka për të pasur gjithashtu kauza për cilat ne duhet të ngrihemi dhe duhet të advokojmë. Kështu që ndoshta për dikë në le të them në Lezhë është e rëndësishme tani që bashkia të krijojë një kinema. Diku në Sarandë është e rëndësishme që të kenë hapësira rinore. Më thon prioritetet e njerëzve janë të ndryshme, kështu që ju mund t'i përdorni këto iniciativat komunitare, krijimin e grupeve vullnetare apo formave të tjera, të një proteste të vogël, një ndihmë që mund t'i jepni.
grupime që mund t'japin këshilla apo informacione për persona që kanë nevojë. Këto janë forma të vogla, forma shumë grassroots, do thoja, që ju mund t'i përdorni. Kemi pasaj advokimin në internet, advokimin online, që unë mendoj që është periudha më e mirë për të folur. Për shkak të Covidit, shumë gjëra kaluan online, shumë aktivitete, por jo, dhe jo vetëm gjatë kësaj periudhe, por le të themi gjithë vitet e fundit ka fushata shumë të mëdha që kanë nisur online dhe janë bërë virale dhe kanë pasur impakt shumë të madh. Why I Stayed, për shembull, ndjes, Why I Stayed, për shembull, është një fushat shumë e madhe për viktimat e abuzimit. Pastaj kemi rastin që e kemi diskutuar disa herë për protestën e 4 qershorit për fëmirin e vjedhur, që ishte iniciative grupeve të rinjsh që nisi duke u përhapur online dhe duke u mbështetur nga gjithmonë shumë njerëz. Këtë vit për shembull kishim për herë të parë Tirana Pride që u bë për herë të parë online. Kështu që ka forma të ndryshme se si mund të përdoret interneti. Nëse ka raste që thuhet që rrjetet sociale përdoren shumë apo mos i përdoren shumë, nëse duam që të advokojmë për një çështje, atëherë unë do thoja përdorini rrjetet sociale. Domethënë, mund krijoni grupe diskutimi, ndërveprimi, mund krijoni një fushat virale siç e përmendëm. Tani janë përdorimi i formave të reja si qoftë edhe aplikacionet e TikTokut apo Instagramit apo hashtag që ju mund të krijoni, mund të jenë një zgjedhje shumë e mirë për kauzën që ju doni të advokoni. Advokimi nëpërmjet artit. Ndaj dhe unë e kisha përfshirë këngën e hip-hopit tek pyetjet, që faktikisht të treja nisma që unë kisha përmendur janë nisma reale. Kam pasur fatin që ta dëgjoja të këngën për 30 vjetorin e Konventës për drejtat e fëmijëve dhe ishte një këngë shumë interesante dhe më bëj shefi që vinte nga një grup të rinj që donin të advokonin për drejtat e tyre me anë të muzikës. Ajo ishte ajo çka ata dinin të bënin më mirë dhe forma me cilin donin ta ndanin. Kështu që advokimi nëpërmjet artit është po ashtu shumë e rëndësishme dhe edhe shumë e bukur. Dhe çfarë do thoja unë është e rëndësishme që ne të njohim së pari aftësitë tona artistike dhe ti përdorim ato. Duke filluar nga pikturat, këngët, video, qoftë edhe pastaj këto format e reja, një memes apo gif, domethënë sot është shtuar gama e formave që ne mund përdorim për të advokuar jashtëzakonisht shumë. Këtu për shembull kemi tre street art të Banksy-t, një nga street artist më të famshëm. Pastaj kemi edhe formën e advokimit në politikë që ndoshta kur e dëgjoni mund të duket e pamundur, por faktikisht nuk është aq e pamundur dhe do thoja që ju mund ta bëni shumë mirë në komunitetet e tua, në qytetet tuaja, në zonat ku ju jetoni. Nëpërmjet formave të ndryshme, nëse keni një problem që ju shqetëson dhe që doni ta adresoni tek vendimarrësi, por nuk i arrini dot ata, atëherë, për shembull, kemi rastin e letrës së hapur që unë e përmenda më përpara. Një letër e hapur drejtuar këtyre personave është një formë advokuese shumë e mirë. Mund të filloni një peticion, për shembull rasti i parë për regjistrin publik për abuzuesit seksual dhe pedofilët, ka arritur rreth 50.000 firma deri në momentin që unë e kam parë, dhe është një peticion që ka nisur online. Mund merrni pjesë një nga format e angazhimit, gjithashtu që ju të merrni pjesë në studime dhe sondazhe që bëhen për të përfshirë zërin tuaj në një çështje. Do thoja mund filloni një fushat në rrjetet sociale drejtuar vendimarrësve, nëse është e pamundur që ju t'i arrini ata apo nëse kanalet e komunikimit janë të bllokuara, atëherë mund të përdorni këto kanalet alternative, mund të adresoni problemet tuaja në rrjetet sociale. Mund të shkoni në një media lokale për të folur për problematikën që keni. Unë jam e sigurt që ka media të vogla që janë të interesuara që të
të le të themi të promovojnë iniciativa rinore dhe iniciativat advokuese për çështje sociale. Për shembull Citizen Channel gjithashtu një nga këto mediat dhe gazetarin komunitar apo angazhimin komunitar e ka shumë të rëndësishëm. Por, domethënë, okay, unë do ta mbyll tani, ajo që dua të them janë tre gjëra shkurtimisht që së pari është rëndësishme që të dim të bëjmë të tjerët të na mbështesin. Është duhet në qoftë se ne marrim iniciativën për të advokuar për një çështje, duhet që të kemi disa njerëz që mendojnë si ne, të kemi një grup të konsoliduar, sepse ka për të qenë e vështirë, nuk është gjithmonë e lehtë për të arritur atë që duam, për të arritur ndryshimin që duam, po të ishte shumë e lehtë, ne nuk do ishim duke folur për se si të ndërmarrim këto iniciativa. Dhe duhet keni durim, mund të ndodhë që mund të dojë kohë. Për shembull, protestat e studentëve për reformën e arsimit kanë zgjatur disa vite. Kështu që duhet pasur durim për të arritur ndryshimin. Dhe pastaj në momentin që ne marrim vendimin që do nisim një nismë advokuese, është e rëndësishme që të kemi këto tre imazhe parasysh kur krijojmë mesazhe. Së pari që të përdorim mesazhe që ju vijnë afër zemrës njerëzve, që i bëjnë të kuptojnë se këto janë problemet e vërteta. O të flasim me zemër të hapur, nuk të doja ta përdore se është një emision jo shumë etik, por ja që duhet. Së dyti, pasi ti kemi hyrë në zemër këtyre njerëzve për kauzën që mbështesin, duhet që t'ju japim atyre ca argumenta, ca fakte, ca informacione që t'i bëjmë ata ta besojnë, dhe të shkojmë në mendjen e tyre, në trurin e tyre që kjo është një kaos shumë e rëndësishme dhe që duhet ndryshuar. Edhe së treti dhe më e rëndësishme është që t'ju tregojmë se çfarë kanë ata në dorë të bëjnë. Nëse ne marrim një iniciativë, është e rëndësishme që të kemi disa objektiva të qarta në fillim dhe nëse do shkojmë, nëse do t'i qasemi, nuk e di, nëse do t'i qasemi banorëve të qytetit, nëse do t'i qasemi shokëve, shoqeve të shkollës apo të fakultetit, është e rëndësishme që t'i shkojmë atyre me ide të qarta që për të bërë këtë, për të zgjidhur këtë problem, ne duhet të bëjmë 1-2-3 gjëra, t'i tregojmë atyre se çfarë kanë në dorë që të bëjnë. Unë këto kisha. E mbyllë pak shpejt në fakt. Faleminderit. Marinela, është bërë një koment nga Eneida, më duket, në chat, i cili është koment kogja me vënd që thotë një pjesë e mirë e veprimtarive përqendrohet në Tiranë, edhe pse në Tiranë ka edhe një çik më shumë jetë kulturore dhe ku diun jam afër informacionit, ka më shumë angazhim politik patjetër. Po në vendin tim ka organizata në Përreth, unë di që ka organizata rinore në Vlorë, ka organizata në Durrës, ka disa organizata kundër dhunës gjinore në Shkodër. Ka organizata për të rinj gjithashtu në shumë qytete. Duhet kërkuar informacione, duhet jemi proaktiv gjatë gjithë kohës, sepse është për organizatat jo gjithmonë arrin të komunikojnë apo arrin do me thënë që vinë tek masat. Në njëherë ato bëjnë një punë të shkëlqyer në komunitet me grupet ndryshme interesi, po nuk arrin të reklamojnë apo ku diun ta bëjnë të dukshme punën e tyre, apo të arrin tek të rinjt apo njerëz të tjerë jashtë aty grupit përfituesve. Kështu që duhet me qenë një çik më proaktiv dhe më pa cilat janë këto grupime. Për shembull, ka sindikata të cilat janë themeluarisht asaj, siç është sindikata e call centerave për kudo që punon në call center. Solidariteti. Ka dhe sindikata tjera në fakt jo për minatorët, ajo e naftëtarëve të Ballqit, po nuk besoj se ju intereson juve, po ndoshta mund të keni familjar. Ka për Marinela e përmendi më herë të shkëlqisa studentore për universitetin, e cila tenton të adresoj çështje të edukimit edhe të aksesit në arsim publik falas apo me kosto të lirë dhe të dinjitetit dhe cilësor.
ka grupe feministe, kolektivi feminist që është duke u konsoliduar këto 2-3 vitet e fundit, si në narrativ, po edhe në grup, ka organizata të majta si organizata politike, ka qendra sociale siç është për ose qendra komunitare siç është qendra ata në qytetin e Kamzës. E rëndësishme është të kërkoni se informacioni internet ka plot. Covidi ka pas shumë negative, po ndërkohë këtë gjë na ka bërë që na ka bërë shumë kreativ online dhe ka bërë që të gjendemi shumë mirë me njëri tjetrin me këtë teknologjinë e re. Mundësit janë, duhet thjesht t'i shfrytëzojmë. O, jam dakord në fakt dhe. Në fakt, në qoftë se ky ishte një prezentim shumë i shkurtër, por në qoftë se dikush nga ju ose në qoftë se në përgjithësi e shihni me interes që ne të ndajmë një listë me iniciativa lokale ose organizata lokale ku ju mund bashkoheni dhe mund të ndjeni vete. Ne mund të bëjmë këtë, pa tjetër, në qoftë se mendoni që është e nevojshme. Po unë këtë jam dakord me atë që thua Tiden që duhet jemi pak më proaktiv dhe unë këtë pastaj e fus pak të kajo që thash që po, thot Doriana, që thashë në fillim që nga tja nisim së pari duke informuar vetën, no? se qëfar ndodhë rreth e rrotull, jo vetën për fenomenet, por edhe se qëfar bëjnë këto iniciativet. Ka shumë raste në shoqërinë civile që mund përsërisim njëri tjetrin e tjerë, duke qënë se nuk informohemi se qëfar ndodhë rreth e rrotull. Okay, po pa tjetër në mund të ndajmë një listë me grupe formale ose jo formale që funksionojnë në për qytetet të ndryshme. Për shembull, në protestën e fundit që nisi në Tiranë, është e vërtetë që përgjithsisht ndodhi në Tiranë, por protesta e fundit e 4 qershorit u bë në disa qytete, në shumë qytete. Kështu që kjo do të thotë që ka grupe, qoftë edhe informale të rinj që funksionojnë në këto qytete. Siç unë për shembull njoh edhe qendra komunitare që marrin këto iniciativa apo organizata rinore që marrin këto iniciativa. Pyetja e fundit për panelin. Nuk më besohet që sot jemi kaq të rregullt, kaq precis, po vërtet. Në fakt dhe një gjë tjetër që unë do doja ta shtoja po ashtu në qoftë se ka interes. Unë jam e sigurt që secila nga gocat është willing, është e gatshme që të ndajë me ju informacione që ju mund të shihni të nevojshme. Por nga ana ime, në qoftë se grupe nga ju ose ju si individ doni që të merrni një iniciativë, unë jam shumë e gatshme që ta diskutojmë dhe ta konceptojmë si nismë advokacie, se çfarë mund të bëni, no? se cili mund të jetë mesazhi, si cila është forma më e mirë, cila për të arritur ato target që ju doni, dhe gjithë këto detajet që mund ta bëjnë të suksesshme, le të themi, një iniciativë. Nuk janë të shumta, po ka disa organizata donatore, të cilat mbështesin me fonde individ apo grupe informale, siç është për shembull Lëviz Albania, të cila jep projektet vogla në lidhje me angazhimin komunitar edhe demokracinë lokale, po është për shembull The Freedom, që është një organizatë feministe dhe mbështet kauza, aktivitete, projekte që lidhen kryesisht me seksualitetin edhe me çështjet gjinore. Kështu që ne kemi këtë informacion, mund ta ndajmë patjetër kur kush ka dëshirë ta strukturojë, mund t'japim edhe një dorë në shkrimin projekt. Tjera dhe të ndajmë dhe një list, nuk e di, një list të referenca që mund të ndimojnë në vazhdim. Shumë dakord në fakt. Shok që chati pas ka zier me komente, me diskutime. Do t'ishte super. Super. Ja morëm dorën, sant. Po. Okay, mirë, në qoftë se nuk kam nuk ka ndonjë ndërhyrje tjetër që ju doni të bëni, ndonjë pyetje, ndonjë koment, qoftë edhe se si ishin këto dy ditë që kaluam së bashku online, nëse ishin me vlerë për ju, nëse kishte informacione që i pat, që mund t'i përdorni. Gjithashtu ne do ndajmë edhe materialet që ndonjë sugjerim ndoshta për përmirësim apo për të përfshirë nëse do kemi iniciativa të tilla
të ardhshme. Mirë, okay. Po e marrim të mirëshën atëherë që ishim shumë të mira. Okay, bëhet qefim. So Leila, na kontakto se mund të të angazhojmë shumë shpejt në gjëra që jemi duke bë. Shumë të mira. Shumë faleminderit. Kish më pendi when we're fishing for compliments. Po pra po, po tamam e vërtetë. Na shpresoj vërtet që ti kanë vyer domethënë edhe patjetër kontaktoni gocat edhe un jam shumë e gatshme pastaj për të ndërtuar lloj informacioni. Do të thonë një email tjetër ne do ju sjellim gjithë informacionet që folëm, materialet që kemi përdorur, ndjellni të lirë që ti ndani me njerëz të tjerë. Dhe t'i përdori në iniciativat tuaja. Dhe t'na kontaktoni për çdo gjë që mund të keni nevojë. Në qoftë se merë një iniciativë, Citizens është i gatshëm që ta promovoj iniciativën tuaj. Kështu që edhe për këtë ndjehuni të lirë që ta kontaktoni gocat e Citizens. Dhe bëhet shumë qefi që kanë qenë informuese. Okej. Okay. Mirë, shumë faleminderit. Shumë faleminderit dhe ju që durua deri në fund. Pago të ajo përqafoj, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit. Pafshim, ciao. Faleminderit gjithave. Dhe shpresoj të shihemi në iniciativa që ju do ndërmerrni dhe bashkërisht mund kemi bashkëpunime në vijim. E më falni sa bëni faleminderit. Okej. Po, se Antonella na tha mos e mbyllni sa të bëni falënderim, kështu që e bëri. Goca dhe çuna dhe goca feministe ose drejt bërjes feministe jeni shumë të mirë, faleminderit. Yeah. Gjithë mirë. Mirupafshim. Ja sa të shëshmë, ja.